Naim Frashëri. Ëndërimet. Gjuha e zemrës. Flet natyra në çdo çast në këtë botë dhe të fshehtën që ka brenda shkoqur thot. Herë flet me përshpëritje me ngadalë, herë me fjalën e trupëzuar, herë pa fjalë. Kaq të fshehta i thot era trëndafilit, këto thot dhe rënkimi i bilbilit. Gjithë sendet dhe që përmban kjo gjithësi, nxjerrin çfaqin kaq të fshehta dhe çudi. Reja, era, lumi, deti i shkumëzuar, malet, fushat dhe livadhet e bleruar, qielli, yjet dhe të tjera një nga një, flasin qartë, flasin bukur sa s'ka më. Prandaj zemrës kjo gjuhë i është dhënë, që ti thot asaj të fshehtën e pa thënë. Këtë gjuhë e dëgjojnë në dietarët, rrugënjohësit e dijes zbulimtarët. Naim Frashëri. Ëndërimet. Gjuha e zemrës. Viti 1874.